Nëse jeni klient biznesi i BKT dhe keni një kartë personale ose biznesi, ju mund të përdorni BKT Smart dhe degën internet, pasi të keni përcaktuar nivelet e autorizimeve në degën tuaj. Ju mund të kryeni transaksionet e biznesit tuaj, si pagesa faturash, të tatimeve, të doganës, transferta dhe shërbimet të tjera. Përdorimi i BKT Smart, degën internet dhe Super Bankomat ju kërsen kohë, ju shërben 24 orë në 7 ditë të javës dhe për më tepër është pa pagesë. Ne jemi gjithmonë këtu.